pushoni një qast nga aktivitetet e shumta dhe dhe gjoni një komend për jetën nga doktor Harold Sala. Perëndia kundër rrethanave. Ja, un jam Zoti, Perëndia i çdo mishi. A ka vallë ndonjë gjë tepër të vështirë për mua? Jeremia kapitulli 32, vargu 27. Çfarë bëni ju në momentet më të vështira? A fillon të qash për atë që të ka gjetur? A i kërkon përgjigje një shishe alkooli? A fillon të mendosh se vetmja rrugë është vetvrasja? A nuk ka zgjidhje të tjera të mundshme? Donjëherë ne jemi të kufizuar nga rrethanat, pavarësisht se nga kthehemi duket se nuk ka asnjë rrugë Kur përballesh me një situatë të tillë, e ke prezantuar Perëndin me një mundësi të shkëlqyer për të. Ai mund të të tregojë gjithçka që mund të bëjë kur burimet e tua kanë shteruar. Është thënë se limiti i njerëzit është mundësia e Perëndis. Ndoshta je duke menduar, jo, problemi im është shumë i madh për Perëndin kjo nuk do të funksionoj. Unë jam i mirë mjaftuashëm, nuk jam kjo loj njërju. Prit pak, Zoti mund të ketë orkestruar të gjitha rethanat në cilat duke u kërë përbalur. Zoti mund të tregoj se ke nevoj për të. A i mund të takoj ty edhe në nevojat më të thela që mund të kesh. Ti ndoshta e ke vlerësuar Zotin duke u nisur nga rethanat, në vend që të vlerësoj e këto rethana nga pik vështrimi i Zotit. Pa tjetër, nëse i mbyllë derën përëndis, do t'jeshi dëshpëruar. Ndaj, vetë të duke dhe vetëmja shprejtë shpëtimi. Por nëse mund të ndalosh dëshpërimin për një qast, dhe të shikosh mirë përëndin dhe fuqin e ti, rëthanat do të duken shumë ndryshe. Në tre raste, në rëthanat të ndryshme, përëndia i bën pyetje një rjut. A ka ndojnë gjë shumë të vështirë për mua? Për gjithë ashtë e thjeshtë, jo. Herën e parë që u bë kjo pyetje, përëndia i kishtë e premtuar një fëmi një gruaj e nëndë dhjetë vjeqare. Krat, në këtë moshë nuk bëjnë fëmi, por përëndia i kishtë premtuar një birë burit të saj, Abrahamit. A i së shpejti do të bëjë një qindë vjeqë. Shkryesi i librit të hebrejnve, thotë se Abrahami ishte gati duke vdekur. Shteti moderni Izraelit është një ndëshmim bja të që Zoti bëri, dhe gjdo hebrej është një prove këti fakti. Zoti i dha sarës dhe Abrahamit një djalë, Isakun, i cili është babaj i njerëzve hebrejnë. A ka ditë shka shumë të vështirë për përëndin? Hera e dytë që bëjë kjo pytje, është kur përëndia i tha Jeremias që të blinde prona, pavarësisht faktit se kombi ishte gati për të shpërbër. Zoti gjithashtu premtoi se pas 70 vjetë robërie, ai do të sillte sërish në tokën e tyre. Jeremia bleu një copë tokë. Kjo ishte provë e besimit të tij. Ai kishte besim në aftësitë e Perëndis dhe në besnikërinë për të bërë atë që kishte premtuar. Ja, unë jam Zoti, Perëndia i çdo mishi. A ka vallë ndonjë gjë tepër të vështirë për mua? Rasti i tretë ku do të përballeni me këtë pyetje është në librin profetik të Zakarias. Perëndia premton që do të vendosë sërish mbretërinë e tij mbi tokë. Perëndia flet mbi jetën e njerëzve, mbi jetën e kombeve, në kohën kur mbreti i mbretërve do të mbretërojë. Tani mendo pak për rrethana që kanë prekur jetën tënde. A mund të të bëj të njëjtën pyetje? A ka ndonjë gjë tepër të vështirë për Perëndin? A ka? Ti e munduar t'ia dalësh me të gjitha forcat e tua dhe përpjekjet e tua kanë dështuar. Ashtu siç ka thënë edhe Oswald Chambers, është koha që të lësh Zotin të orkestrojë mos e kraso përëndin me rethanat e tua. Do t'ishtë dhe më mirë të vlerësoj e rethanat për mes lartësis dhe thelsis e fuqisë e ti. Sa po të gjuat doktor Harold Sala në këtë komend për jetën? Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni Radio 7.net. Do dëshironim shumë të na shkruani në info@radiovizstat.net.